virusi është bërë më agresiv, ja çfarë po konstatojmë tek pacientët. Mjeku infeksionist Pullum Pipero mendon se kjo situatë vjen pasi shumë persona po ekspozohen më gjatë ndaj virusit, ndërsa shumë të tjerë po hezitojnë të shkojnë në kohën e duhur në spital. Rinë me komplikacione në shtëpi. E kam thënë disa herë që ka një lloj skepticizmi për të ardhur në spital. Koha e ekspozimit ndaj virusit ka qenë më e madhe. Ndërkohë virusi sipas mjekut infeksionist është bërë më agresiv dhe këtë Pipero e lidh me shenjat që po shfaqin shumë persona të infektuar. Po konstatojmë raste me 3-4 ditë klinike dhe prekje shumë të gjerë të mushkrive. Kjo prekje ka avancuar në mënyrë të heshtur dhe më pak klinik, ka thënë Pipero.